Ka një problem. Në qoftë se i mësojnë njerëzit me para, njerëzit zgjedhjet e ardhshme do kërkojnë gjithmonë më shumë para dhe aty krijohet një mekanizëm, një vicioz në cilin as ata që votojnë nuk do jenë kurrë të lumtur dhe as ata që votojnë s'do jenë kurrë të lumtur. Ilir, tek sistemi elektoral në Shqipëri, ekziston pragu elektoral? Jo. Nuk ka prag. Jo. Ndërkohë që unë do isha më shumë për një sistem si Kosovës me një prag elektoral 5%. Pra për një proporcional të hapur kombëtar me një prag elektoral 5%. Pse tek ne për shembull, i peti ato 4%, 7.8, 7.8, 1.2, nëse nuk prodhon deputet, por ti prodhon ato numrin e votave atje, ato vota ikin, digjen, zhduken, nuk numërohen askush, prodhojnë asnjë deputet. Zgjedhjet e fundit për shembull LSI-ja mori gati 110.000 vota, duhet prodhonte gati 12 deputet dhe prodhoi vetëm 4 deputet. Gjithë votat e tjera u dogjën në përqarje. U dogjën votat e Durrësit, të Gjirokastës, të Korçës, të Beratit, u dogjën. Është pak i ngjashëm edhe me ndarjen ndoshta sistemin amerikan, i cili ndahet në shtete. Jo, nuk është i ngjashëm, sepse sistemi amerikan është majoritar, prodhon votën o për Trumpin o për kundërshtarin, këtu është proporcional. Në sistemin amerikan ti e njeh dhe kandidatin për senator dhe kandidatin për deputet. Këtu s'njeh njeri, këtu i di kryetari mbyll listat, prezanton lista, ai mirëpafsh. E ke pati çfarë cilësie 34 vite nga rënia e sistemit komunist, do duhet elitat do duhet kishin prodhuar një sistem deri në 2008 nuk demokratik më të drejtë. Ore Mehmet, deri në 2008 kemi pas sistem të mirë. Ta e prishën 2008. E prishën dhe s'kan ndërmend ta rregullojnë më, sepse i bie që këta të lënë pushtetin e tyre. Se lën. Se do lën. Duket Berisha duket thosh është më shumë fajtor se sa nuk e kanë kalkuluar mirë. Jo, Berisha është krye bajraktari, se ki parasysh një gjë që Berisha e bëri këtë sistem kur ishte kryeministër dhe mendonte që me këtë sistem do vazhdonte të rrinte pushtet. Dhe kur iku nga kryeministër, po me këtë sistem, me autoritetin e njëshit të autoritarit, prodhoi Lulzim Bashën kryetar partie, ndërkohë që njeriu më me talent në atë parti ishte në atë kohë ndjes pas Sokol Aldashi, i cili ishte gjithashtu një themelues i partisë, një luftarak, kryetari i lëvizjes rinore etj. Po këta janë histori të shkuara. Ne vim tek sistemi. Në Shqipëri praktikisht nëse unë shkoj dhe votoj, unë nuk zgjedh dot asgjë. Do vej një sigël dhe pastaj po desha mund vjen ai sigël te emri, po gjithmonë që sa i emër arrin dhe merr mira vota që për të bërë. E ndan partia atë rreshtimin se si ka bërë. 80% atyre që janë listë sigurt i kanë futur ata. Për shembull, qarku i Korçës ka tash 10 deputet. Partitë llogaritën që do prodhojnë 4, 5 ose 6 deputet. Po ta shpjegoj, 4, 5 ose 6, dy partitë të mëdha.